Gështenjat, frutat aromatike me mbështjellëse të fortë me ngjyrë kafe të errët janë burimi i shkëlqyeshëm i mineraleve, vitaminave dhe fibrave dhe përveç kësaj kanë më pak kalori dhe yndyrë se sa frutat e tjera arrore. Shijen e shkëlqyeshme e përcjellin njëkohësisht edhe veçoritë e mira, të cilat janë treguar si shumë të dobishme për shëndetin. Nga frutat e tjera arrore dallojnë sepse kanë nivel më të ulët të yndyrave dhe është e vetmja që përmban vitaminën C. Dietologët theksojnë që për dallim nga frutat e arrës e të lajthisë, përbërësi kryesor të cilave është vaj yndyror, përbërësi kryesor në fakt i gështenjës është nisë shteja, e cila në farërat e papërpunuara është rreth 44%. Për shkak të sasisë së madhe të nisë shtes, e gështenja mund të përdoret mielli i cili më vete apo i përzier me miellin e drithrave, mund të përdoret për përgatitjen e bukëve apo pjekurinave të tjera. So get in the car, you can ride it wherever you want. Get inside it, and you wanna steer, but I'm shifting gear, I'll take it from here. Oh yeah, yeah, and it goes. Ka shije të shkëlqyeshme me plot vitamina, minerale, është ushqyese, tretet lehtë, e përshtatshme për ushqim të moshuarve dhe të fëmijëve. Me 6 deri 10 mg të fibrave të patretshme në 100 gram, frutat aromatike me mbështjellës me ngjyrë kafe të errët klasifikohen në mesin e artikujve ushqimor me përmbajtje më të madhe të këtyre substancave. Përmban vitamina të grupit A, C dhe B, edhe minerale të rëndësishme si kaliumi dhe fosfori, në sasi më të vogël kalcium, magnez, sulfur, klor, hekur, bakër dhe mangan. If I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. It's so much in love, I won't show you twice. Head to toe, ooh baby, run it right. If I share my secret, you're gonna have to. Nëse gështenja është e pasur me kalium, por nuk përmban shumë natrium, rekomandohet në dietën e të sëmurëve me çrregullime të veshkave dhe të gjakut. Gështenja e pjekur ka vlerë më të madhe energjike, sasi më të madhe të proteinave, yndyrave, vitamina dhe sasi të dyfish të karbohidrateve sesa kur është e përgatitur në mënyra të tjera. Përmban vitaminën E dhe fitokimikate të cilat nuk gjenden në gështenjën e zier. Në anën tjetër, gështenja e zier përmban sasi më të mëdha të substancave minerale. Në krahasi me arrat, të cilat janë jashtëzakonisht kalorike dhe në 100 gram kanë madje 691 kalori, gështenja është mjaft dietike, me vetëm 170 kalori në porcion me madhësi të njëjtë, çka do t'i befasojë ata të cilët u friksohen kalorive të tepërta. Për dallim nga e buta, gështenja e egër nuk hahet për shkak të shijes jashtëzakonisht të hidhur. Për fal efektit shërues përdoret në prodhimet e preparateve farmaceutike, kryesisht për shërimin e sëmundjeve të venave. Gështenja është një nga artikujt e parë ushqimor që ka ngrënë njeriu, edhe për këtë ka edhe dëshmi arkeologjike. Botanikët gështenjën e rendisin tek pemët, por për shkak të mënyrës dhe vendit të rritjes renditet edhe në drunjt pyjor. Fruta e gështenjës në përbërjen e saj 53% është ujë, 3 gram proteina, 44 gram karbohidrate, ndërsa përbërësi kryesor është nisë shteja e cila është 44% në farën e pazier, një sasi kjo e ngjashme edhe me pataten. Nga ajo prodhohet edhe mielli, i cili i përzier me miellin e drithrave i jep bukë dhe pjekurina të tjera ushqyese. Mielli është i pasur me sasi të mjaftueshme të sheqerit që krijohen në frutin e thatë. Fruta e gështenjës është e pasur edhe me kalcium, kalium, ndërsa përmban edhe fosfor, hekur dhe shumicën e vitaminave B. Gështenja tretet lehtë dhe proteinat që ajo ka kanë një vlerë të madhe.
Mjalti i gështenjës është shumë mjekësor dhe ndihmon tek gastriti, mbron mëlçinë dhe kontribuon në qarkullimin më të mirë. Frutat të cilat të zihen apo piqen janë shumë të shijshëm, ndërsa ekzistojnë edhe si ushqime të pavarura apo përgatiten si pure në supa, si shtesë e delikatesave dhe ushqimeve të ndryshme. Për maskën e fytyrës, ndonjëherë nuk nevojiten kremra apo produkte të tjera kozmetike. Vetëm 10 gështenja dhe mjalt mund të vlejnë më shumë se çdo produkt tjetër. Ja se si mund të përgatisni maskën me gështenja dhe mjalt edhe në kushte shtëpie. Zjeni gështenjat, lërini të ftohen dhe më pas përzjeni me mjaltin. Pasi keni përfituar një lloj pureje, merreni dhe përhapeni mbi fytyrë, duke e lënë për rreth 20 minuta derisa maska të depërtojë mirë në brendësi të lëkurës, duke lëshuar përbërësit e saj natyral të dobishëm për një lëkurë sa më të shëndetshme. Pas 20 minuta lani fytyrën me ujë të vakët dhe menjëherë do shikoni përfitimet mbi lëkurën tuaj.